Në mes të korrikut, në qendrën historike të Athinës, rrugët dikur ishin plot me turistë, por tani vetëm një grusht vizitorësh sillen përreth. Pritshmëritë e mëhershme për një kthim dinamik të turizmit nuk janë përmbushur. Ta dedomena alazhën e se kathimerini vasi. Gjërat ndryshojnë në bazë të ditëve, nga një rang ka lajme të mira, si për shembull udhëtimet e britanikëve drejt vendeve të sigurta. To anima të Anglisë. Nga ana tjetër janë rastet në rritje të infektimit në Greqi dhe ne i druhemi një blokadë të re. Që fovomaste tora min xanaklishume. Ky nuk është një vit i mirë. Hotelet do ta kenë të vështirë të kapin shifrat e vitit të kaluar. Ειδικά για τα 12 μήνες λειτουργίας ξενοδοχεία να φτάσουμε στα περσινά τα νούμερα. Një numër faktorësh po i mbajnë larg turistët. Kryesori është pasiguria për atë se çfarë mund të ndodhë në vendin destinacion. Qeveria greke kërkon të nisë sezonin turistik me sa më pak kufizime, por përhapja e variantit Delta, edhe pse prek kryesisht të rinë dhe nuk vënë në presion sistemin shëndetësor, i ndryshon planet. Për të parandaluar përhapjen e pandemisë, qeveria ka caktuar masa të reja, që prekin kryesisht pikat e argëtimit. Baret dhe kafenet aktualisht shërbejnë vetëm për njerëzit që ulen. Nga 14 korriku, të gjitha ambientet e mbyllura do pranojnë vetëm persona të vaksinuar. Masat aplikohen për restorantet, klubet dhe kafenet. Kristos Baculli sqaron se si funksionojnë ato. Kemi shkarkuar këtë aplikacion nga faqja e ministrisë. Duke klikuar këtu në opsionin e skanerit, mund të bëni një foto të kodit të klientit dhe ta kontrolloni. Nëse ata janë të vaksinuar, ajo bëhet jeshile. Masa është për të gjithë, grekë dhe turistë, askush mund të hyjë brenda nëse nuk është tërësisht i vaksinuar. Ekspertët e turizmit thonë se vaksinimi është jetik për këtë sezon. Greqia ka pasur një fillim të mbarë, por shifrat së fundmi kanë rënë. Po bëjmë gjithçka që kemi në dorë. Të gjitha subjektet turistike këtu në Kretë kanë ndjekur kurse për mënyrën e përballjes me pandeminë, të organizuara nga Universiteti i Mjekësisë. Aktualisht po përpiqemi të intensifikojmë vaksinimet për të gjithë qytetarët tanë. Ministria Greke e Turizmit mohon zërat se turistët e mbërritur në javët e fundit kanë kontribuar në rritjen e rasteve me Covid.